Deputeti i Partisë Demokratike Luciano Boçi denoncoi një skandal në të cilin sipas tij janë përfshirë deputetja Blerina Gjylameti dhe zëvendës ministri i Arsimit Ervin Demo, të cilët kanë vjedhur punimin e studiuesit dhe kërkuesit shkencor mjeku Taulant Muka. Partia Demokratike ka denoncuar një skandal të ri në të cilën janë përfshirë një deputet i Partisë Socialiste dhe një zëvendës ministër i Arsimit të qeverisë së Edi Ramës. Deputeti Luciano Boçi nga Selia Blu bëri të ditur se ky skandal po tentohet të mbulohet me heshtje. Prej disa ditësh është bërë i njohur me fakt denoncimi publik një studiuesi të njohur dhe kërkuesi shkencor, mjeku Taulant Muka, lidhur me një bim plagjatur që mbart në shkrimin e deputetit socialiste Blerina Gjylameti dhe zëvendës ministrit të Arsimit Ervin Demo. Është bërë i njohur denoncimi publik dhe me fakte një studiuesi të njohur dhe kërkuesi shkencor, mjekut Taulant Muka, lidhur me një botim plagjatur që mbanën shkrimet e deputetes socialiste Blerina Gjylameti dhe të zëvendës ministrit të Arsimit Ervin Demo. Nga faktet publike, artikulli shkencor me titull Universitetet dhe transferimi i teknologjisë, e keni shfaqur dhe në ekran, botuar në vitin 2011, rezulton se në të vërtet nuk është punë originale e tyre, sepse ata kanë përvetësuar ide dhe punën e tjerve, pa cituar fare burimin original, duke shkelur kështu të drejtat autorve dhe produktet e tyre intelektuale. Ministria e Arsimit, e cila është ftuar publikisht të deklarohet lidhur me denoncimin, ka heshtur duke refuzuar të përgjigjet pyetjeve publike të vetë studiuesit Muka. Deputetja Blerina Gjylameti, e cila sot mban detyrën e koordinatores së Edi Ramës për bashkëqeverisjen, as nuk skuqet dhe as nuk zverdhet për kapjen flagrancë në vjedhjen e punimit intelektual të të tjerve, por vion t'ia pleksione. Heshtja tregon qartë se në çfarë derexheje ka rënë Arsimi në Shqipëri. Në Evropë janë me vjetra raste që zbulimi i plagjaturave ka shkatruar karriera politike të ministrave apo të deputetëve deri dhe tek kryeministra dhe president. Një shembull tipik është ai presidenti gjerman Christian Wulff, i cili dha dorëheqjen kur u gjet fajtor në një vepër tillë plagjature në vitin 2012. Ndërkohë, Anet Skavan, ministrja gjermane e Arsimit, dha po ashtu dorëheqjen sepse Universiteti i Düsseldorfit i kishte zbuluar plagjaturën në punimin e doktoraturës. Kjo është norma evropiane, por që s'funksionon në Shqipërinë e Edi Ramës.